Vendi i Dëshmisë dhe i Kujtesës në qytetin e Shkodrës është i pari muze historik në Shqipëri që përkujton viktimat që vuajtën dënimin në burgjet e regjimit komunist. Sot, ky muze vjen për të gjithë si një vend kujtese dhe peligrinazhi, si dëshmie së kaluarës, duke u rikthyer si një pikëtakim për turizmin historik në Shkodër. Jemi në vendin e Dëshmisë dhe Kujtesës, si pari vend i hapur në Shqipëri për kujtuar viktimat e diktaturës komuniste. Është një vend autentik, sepse është i hapur në ish ambientet e burgut të degës së punëve të brendshme të qytetit, e cila ishte në funksion në këto hapësira nga viti 1946 deri në vitin 1991. Bëhet fjalë për një vend autentik vuajtje ku kanë kaluar me qindra dhe mijëra qytetarë shkodranë, të cilët kërkonin një jetë të lirë gjatë asaj kohe, kërkonin të ishin të njëjtë me qytetarët e tjerë europian, ku bindjet e tyre ndoshta politike, fetare, kulturore e tjerë ishin ato të cilët i quan drejt këtij vendi. Përgjegjësi Pierin Mirdita thotë se këtu janë të ruajtura çelit autentike në të cilat kanë vuajtur dënimin qytetarët shkodran. Futemi në një ndër ambientet kryesore të muzeut, e cila është hapësira e çelive, ku sot ne trashëgojmë pikërisht ato çeli pra autentike ku vuajtën qytetarët e shumë shkodran. Po ashtu një hapësirë tjetër e rëndësishme është dhe sala e ekspozimit, ku kemi shumë objekte që ekspozohen për publikun, të cilat janë përdorur nga të burgosurit gjatë periudhës që ato qëndronin në çeli. Mirdita tregon dhe çelin ku vuajti dënimin atë Zef Plumbi. Një ndër personazhet e shumta që kanë kaluar në hapësirën e këtij burgu ishte edhe atë Zef Plumbi, i cili kreu disa muaj hetuesi në këtë çeli dhe u arrestua në vitin 1968 për tentativa ratisje. Faktikisht ai ishte arrestuar 2 herë dhe në total atë Zef Plumbi kaloi thuajse 25 vite në burg. Përgjegjës si Mirdita thot se interesi i turistëve për këtë vend sa vjen dhe rritet. Interesi i vizitorëve sa vjen rritet. Viti 2023 ishte edhe viti i rekordit për sa i përket numrit të vizitave dhe këtë gjë ne synojmë që ata përmirësojmë edhe më shumë në vitin 2024. Vendi i Dëshmisë dhe i Kujtesës u ndërtua në 1930 si kolegj serafik i provincës së Fretërve Minor në Shqipëri. Me ardhjen e komunizmit dhe me arrestimet e para në vitin 1945, lindi nevoja të improvizohen burgje të reja dhe kuvendi u kthye në degën e punëve të brendshme për qytetin e Shkodrës, rol të cilin e ruajti deri në vitet 1990. Sot ndërtesa është rikonceptuar si një memorial i periudhës së diktaturës komuniste ku pjesa më kulmore janë çelit origjinale të para burgimit.